Marr dhe një mendim nga zoti Çan. Me këtë modesti pra që po tregon Edi Rama, apo shfaqet si opozitar në një farë mënyrë i vetvetes, pra sikur ha nuk kërkon shpenzime të tepërta, sikur nuk ka, jemi në momente që duhet kursejm, apo ti si jete? Të gjitha bashkë janë këto, në thelb është një operacion marketingu i gjithë këtu edhe këtu hyn, domethënë. Është një mënyrë tjetër se të thuash, ka që po bëhet shumë gjatë në pushtet. Po të vësh re, ai mundohet që në çdo fushat, qoftë politike, qoftë lokale, mundohet të zgjedhë një model të ri ose të dalin me një sfond të ri, të japi përpiqet të krijojë perceptimin që shiko, në këtë fushat ne jemi ndryshe, nuk jemi të njëjtët. Me sa duket tani ka zgjedhur dhe nuk është e menduar keq, të drejtën. Ka zgjedhur që të jetë të luajë modestin, kokulur, në një farë mënyrë mundohet paktën të krijoj idenë që këto janë zgjedhje lokale, pra i relativizon, nuk i jep rëndësinë e dur. Ti thua nuk i jep rëndësinë e dur. Okay. Jo, do të thotë ai i jep rëndësinë e dur, po flas retorika që përdor, pra në form, mundohet të krijoj idenë që ora shikoj tani se s'kem pse bëjmë dhe në një gjë të madhe. Po pra, mund të jetë ajo që tha dhe zoti Bushati që po e kanë Terezi pra. Po patjetër që e kanë Terezi, kjo dihet dhe këtu jemi dakord domethënë. Kjo ka kohë që e kanë Terezi dhe pritet ta ketë bësh shumë kohë nëse situata vazhdon kështu, po tani ne po jemi këtu sot për të folur për këtë, pra për pse zgjodhi këtë lloj fushate. Pa diskutim, kemi dhe momente të tjera të fjalimit që do t'i analizojmë.